Produksioni vendos këngën e butrin thimerit dhe ngrin zërin në maksimum. Ja reagimi i Kiarës mbi këtë fakt. Sigurisht që ditën e sotme të gjithë banorët kanë dëgjuar muzikë të ndryshme me vokal të lartë në shtëpinë e Big Brother VIP Albania, ajo që është vënë re më së shumti nga të gjithë fansat, është se kënga e butrin thimerit është vendosur ditën e sotme dhe reagimi i Kiarës ka qenë ai i cili ka lënë fansat me gojë hapur. Ajo nuk ka reaguar as për mirë dhe as për keq, madje në një pyetje të Efit nëse kishte ndonjë ndjesi kur dëgjonte këngën e tij, ajo nuk është përgjigjur fare.